Filmuesit që hyrën në presë qendrën e kuvendit kishin për qëllim rizikimin e jetëve të deputetëve dhe gazetarëve, tha kryetari i kuvendit Talat Xhaferi, i cili sot dha dëshmi në prokurorinë publike të Shkupit në lidhje me incidentet të 27 prillit. Ai pret që të dyshuarit në bazë të provave të marrin trajtimin adekuat nga prokuroria për veprat penale që i kryen. Dhe çdo moment që besoj që dëshmia im do të kontribuon për definimin e plot të inkriminimit të gjitha atyre që janë të përfshirë me kryerjen e veprës adekuate penale me veprimet apo mos veprimet e tyre. Në këtë drejtim pres që organi përkatës të ketë edhe qasjen përkatëse kundrejt kryerësve të kësaj vepre. Deputetja Lidhjes Socialdemokratit të Maqedonisë Frosina Remenski në prokurori kaloi pothuajse 2 orë. Ajo kërkoi nga prokuroria që t'i hetoj edhe si qëta personat nga institucionet e ndryshme policore dhe ushtarake që morën pjesë në incident, si pas saj prapa vepres pjesëmarrje në turn, për të cilin prokuroria i ndërkon sulmuesit, fshihet tentativë për rrezikimin e rendit kushtetues të Maqedonisë. Da se povede odgovornost istrage... Të zhvillohet hetim për mbajtje të përgjegjësisë të gjithë atyreve që u përfshin në lëshimet e masave preventive operative. Këta kanë pasur për detyrë t'i pengojnë dhe t'i parandalojnë këto sulme të organizuara në objektet vitale të Maqedonisë, siç është kuvendi, të parandalojnë dhunën e organizuar dhe të motivuar politikisht, si dhe të parandalonin atentatin e pasuksesshëm ndaj kryeministrit të ardhshëm të Maqedonisë Zoran Zaev dhe vrasjen politike të Ziadin Selës, i cili është kryetar partie. Sot u prit në prokurori të paraqitet edhe deputeti i vëmëror dopomenesë Vladimir Gjorqev, por nga ky institucion thanë se me kërkesë të Gjorqevit u vendos që edhe një dëshmi të shtyhet. Për ngjarjet e 27 prillit dëshmi dha edhe Nikola Todorov, i cili me sa duket për të ikur ekipeve të gazetarëve, me gjas në ndërtesën e prokurorisë ka hyrë përmes hyrjeve nën toksore. Në incizimet e kuvendit shihet se si Gjorqev dhe Todorov tentonin ta qetësonin turmën e cila hyri dhunshëm në organin ligjvënës. Thank you.